E ndërkohë do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë telefonike me deputetin e Partisë Demokratike Arpi Agalliu, në fakt për të diskutuar lidhur edhe me foton e tij me kryeministrin Edi Rama por dhe me kryebashkiakun e Tiranës Veliaj. Zoti Agalliu, përshëndetje dhe faleminderit që jeni Fax News. Faleminderit dhe ju që më bëtë pjesë në lidhjen direkte. Është komentuar gjatë fakt një foto e juaja me kryeministrin Edi Rama? Po, është e vërtet, ditën e djeshme në media është publikuar një foto, e foto e cila është shkrepur në qytetin e Vlorës, në Lungomare, në një nga lokalet më të populluara të qytetit të Vlorës, për unë jam i detyruar të apërbën dhe emë një Wave, nuk ka publicitetet e rasë, për të kuptuar të gjithë në çfarë ambienti bëhet fjalë, ku është lokali me më shumë frekuentim në Lungomare. Është një foto që ka ndodhur në datën 13 nëntor, rreth orës 20:30 apo 19:30, pra unë kem bërë mund sakt gjën, ka qenë në rreth darkës. Unë dilja nga ky, po themi, nga ky lokal, ku zoti Rama ndodhej me disa njerëz të tjerë dhe shkëmbehemi në mënyrë krejtë rastësore në hyrjen e lokalit. Ka qënë fix pak dit në bas debatit që kemi patur në kuvënd, në parlament, dhe më thot, asë të nuk mundare në profesor, i them që unë jam i qytetin tim dhe nuk kam për të mundare në asë moment ku betë fjalë për të deklaruar apo denoncuar zdo loj aferi. Kuptoj ka qëtë batuta hedhur një gjithë njëri tjetëri dhe nuk ka zjatë në shumëse 30 sekonda. Që që në të kontekst dhe duhet të bëj të qartë, të pak me këtë foto dhe të japë seri dhe përgjirat e tjera, që Arpi Agalliu nuk ka asë një kompleks të përshëndesi këdo, kudo. Në edukatën time, në kulturën time, në atët që ka unë përfajsoj, nuk mund të ullë kopën më njanë, apo të ullë kokën poshtë, apo të jem hardut, apo i dhunshëm në nëse në afaqon, apo rastësisht, apo jo rastësisht me këdo individ. Që që në këtë kontekst, gjdoj gjërë është shpikje ka të trilim, si kur ato, a i takim ka ishim bazë datës 8 janarë. Dhe kush ka pak fare mend, arin të kuptoj që nuk ka nevoj të takojmë një përmëna dhe me lokalit, një ambient mjaftë populluar në mes të qytetit të Vlorës. Shu që kjo është, nuk ka asë një loj pikpyetje mbi këtë gjë. Por keq përdoret nga mediat caktuara të cilat fillojnë edhe pastaj e bëjnë qimentrat duke shkuar edhe madje duke thënë që bisedat cilat i lidhin me datën me ngjarjet datës 8 janar. Ndërkohë për fotot të tjera, lejoni të bëjmë dije që në faqen zyrtare. Bëhet fjalë në fakt me kryetarin e Bashkisë Tiranë, zotin Veliaj. Në faqen zyrtare të institucioneve të cilat un kam drejtuar, prej 15 vitesh kam qenë drejtues të institucioneve ku un kam punuar, kam takuar, kam pritur dhe kam përcjell personazhe të djathtë dhe të majtë. Më kanë pritë në zyrat e tyre, në mënyrë zyrtare, i kanë pritë në mënyrë zyrtare në funksion të aktiviteteve që kemi zhvilluar. Ato foto janë të publikuara të gjithë, unë kanë pritë zotin Veliaj, më kanë pritë zotin Veliaj, kanë pritë zotin Berisha, mbesën e ti në aktivitetin promovimin e librit, pra këdo personaj publik apo jo publik që kanë patë marrëdhënie institucionale, në funksion të pozicionit tim si drejtues i një institucioni privat, nuk kam asnjë kompleksi dhe patjetër që mund të ndjeni ato janë foto të cilat janë në faqen zyrtare të institucioneve apo të Facebook-ut personal apo çfarë si ka. Kështu që Arpi Agalliu nuk i fshihet, s'ka si t'i fshihet sepse nuk ka qenë kur asnjë ditë punonjës e administratës publike, nuk ka përfituar asnjëherë asnjë cent nga fondet publike, kanë qenë taksa pagus, kanë punuar në sektorin privat. Çdo gjë tjetër pasaj është një lloj përpjekje e dështuar për të hedhur baltë mbi të gjithë gjëve, aq më tepër që lidhen me datën 8 janar. Kështu që ju ftoj të gjithëve
në mund t'i gjeni kudo ato foto, nuk që mund të themi pasaj nëse do të përdojnë dhe një skandal, për foto që kanë pasur të i tashe dhe miqve të mi të cilë të morën të shqetsuar, nëse do të mbanë dhe një skandal për foto, të atër e zhë të themi për Zotin Berisha që ka pasur foto para viteve 90 me qos me Dikatorin Hoxha apo me personajet të rëndësishme të asaj periude dhe imaginonin të dalësh në foto në atë periud nuk është njësoj si sot, sepse nuk ja afrohet do të ati sistemi, duhet kalon disa filtra, të përtoj disa kriterë dhe kushte, pasaj të dilje fotografi. Kështu që nuk do, o do të atë një standart, ose pasaj jo po atere ishte ndryshe, ta mirë ndryshe, nuk dua ta quaj një gjithë të tjilë. Uroj dhe shpesoj që të jetë, po temi vetëm kjo situatë esencionore momentit, por djetë për shfarë po përdoret kjo e gjithë kjo sajenë dhe të janë në mënyrë interpretimit. Unë nuk fshe asi fakt, asi të vërtetën time. Kam pritur zyrtar të shtetit shqiptar, të qeveri shqiptar nga viti në të 15 vite, qoftë partisë demokratike, qoftë partisë socialiste, në funksionin tim si drejtus i lartë i institucionin ku kam punuar. Pra në rast të se takimi me Kryeministrin Idir Rama ka qenë në rast tërësorë, fotoja me Zotin Veliaj ka qenë për shkakët punësuaj dhe janë foto të vjetra, apo jo Zotin Akalio? Foto me Zotin Veliaj është e datës 1 qershor 2018, aktivitete që zhvillonte bashkia për datë 1 qershor, ku institucioni që unë punoja në atë po, i angazhuar në aktivitetet faktuara për atë fest. Jam merem fusha e në shfusha arsimit dhe pa tjetër që nuk kam asiloj po temi kompleksit të ndjerë foto të cilat janë të publikua. Dhe janë foto të cilat nuk janë fsheur, janë shfaqën në momentin e traktuar, si ku se po të futemi në fatin zhëtarit brashkit, jam bindu që do gjeni foto të tjera. Qoftë nëse do fute dhe në faqe zyrtare të institucionit të aktora, aktivitetet që janë bërë dhe para 2013 dhe pas 2013. Një në këtë kontekst të janë në gjyra pa asimloj lidi me situatën. Arbia Galiu është akademik, ishë bashkuat të stikët në ditën kër Partia Demokratike ka dalë në opozitë, në 2013, si antar i qëllit komtar, si koordinator komtar, si këshqitar për qëshqit e ekonomisë, dhe nuk ka punua, për të me dhe njëherë, asin ditë në administratën publike. Nuk i kam asin një riu, asin dhe detyrim, qoftë për shantaje, qoftë për qëfar të mendoni ju. Kështë në të kontekst, jam një qëtë për të zhjuar angazhimin tim në logjitën time, në bërin e opozitës konstruktive, largë dhunës, largë vrerit, largë gënjeshtës, largë të pavërtetës, por Shqipëria e vitit 2022, të rinë shqiptarë, familjet shqiptare, kërkojnë një orën parë si në normalitet, dhe nuk kërkojnë sot e kësa dite të përsëritën skena si në 91-in, si në 97-ën, 98-ën, në 2002-in e këshume ratë. Po të vini redhe deklaratën e Zotit Escobar, dhe të si të lartë të sëtëve në bashkuara para pak, po themi do të kuptoni dhe njerë që të pak të personalisht jam kundër çdo lloj dhune, personalisht jam kundër çdo lloj zgjidhje jashtë institucionit, personalisht jam për zgjidhje institucionale, konstruktive, debate profesionale dhe larg linçimit. Ka ardhur koha që ne të futemi në një diskutim konstruktiv, në një diskutim serioz, në një diskutim larg shpifjeve. Kështu që çdo gjë tjetër është pasaj për të ardhur keq. Zoti Agalliu, unë ju falenderoj shumë për disponibilitetin tuaj për të sqaruar këto foto. Faleminderit dhe ju dhe kalofshi mirë. Faleminderit. Kemi qenë në këtë lidhje të drejtë për drejtë telefonike me deputetin e Partisë Demokratike, zotin Arpi Agalliu, për të sqaruar në fakt lidhur edhe me publikimin e dy fotove, njëra me kryetarin e Bashkisë Tiranës, zotin Veliaj, dhe njëra me kryeministrin Edi Rama.